Hapet çerdhja e parë në zonën e Astirit, Eriomelia ju shpreh se çerdhja jep zgjidhje problematikës në këtë zonë për shkak të keq menaxhimit nga ish drejtuesit e ish komunës Kashar, por edhe atyre që bllokuan për 3 vjet punimet në Astir. Sot nuk ndërtojmë një qoshk, ndërtojmë fakt çerdhen ose hapim çerdhen më të madhe në Tiranë. Duke sigurisht duke marrë me qira në pamundësi të gjendjes së një terreni në zonën e Astirit dhe besoj që kjo zgjidhje nga një zgjidhje provizore mund të kthehet në një zgjidhje standard për ato zona ku ne kemi vështirësi të terrenit, pra ish komunat që janë administruar keq vetëm për të dhënë pallate, po jo për të lënë terrene për ndërtesa publike. Kryebashkiaku tha se bashkia ka zgjidhur problemin për 170 familje të zonës. Jo vetëm që është çertja më e madhe, po në kohë rekord është mobiluar me të gjitha standardet që ne kemi në gjitha çertet e Tiranës, përfshirë një kuzhinë ku ushqimi vjen i freskët, konsumohet brenda ditës, largohet që nesër të vi furnizim i ri, i jep qytetarëve të Astirit garancinë që po trajtohen me të njëjtin respekt, me të njëjtin dinjitet dhe me të njëjtën cilësi shërbimesh si në të gjithë zonat e Tiranës. Velia i shtoi se mandati i ardhshëm do të jetë mandati i zonave të tilla si Astiri, ku do i jepet fund çdo problematike me kopshtet e çerdhet, por dhe do të ndërtohen 5 shkolla të reja.